Shikues të emisionit Uniko Mirëmbrëma. Historia e Sonilës, e cila u gjendë e vdekur në vitin 2021, vijon të zbuloj shumë detajet të dhëna të tjera që po plotësojnë dal nga dal, puzzle-in e asaj që ka ndodhur me të. Shumë gjëra që as familja nuk i ka ditur deri më sot, i kemi mësuar. Shumë të dhëna që do ndihmojnë hetuesit italian po zbulohen në çdo pjesë të re rreth misterit të vdekjes së Sonila Cani Nazës. Në këtë pjesë të katërt, do i japim përgjigje disa pikpyetjeve dhe të dhënave të tjera që lidhen me ditët para dhe pas ngjarjes. Përse kishte kreshniku shenja në fytyrë? Kush e kishte qirë? Çfarë kishte ndodhur gjatë kohës kur ai kthehej në shtëpi? Përse nuk korrespondojnë oraret e kthimit në banesë mes asaj që ai deklaron dhe asaj që tha shoku i tij, të cilin ai tashmë e akuzon si se së bashku me nipat e ti, pra shokun e ti, së bashku me nipat e ti, e akuzon si të përfshirë drejt për drejt në vrasjen e Sonilës. A kanë filmuar kamerat e siguris momentin kur Kreshnik Cani ndodhe i shoqëruar mes ditën e së dielës 21 janar me shokun e ti nga Poliçani? Përse a i kishte telefonuar miqët e ti që sot i akuzon që ta shoqëronin në darkën e 21 marsit drejt shtëpisë së vajzës së tezës së ti, në periferi të Torinës? A është e vërtet që ai kishte kërkuar shokut të tij 100 euro borx në kohën kur deklaroi se kishin në shtëpi 17.000 euro? Si qëndron e vërteta e makinës që u ka marrë bashkëpatriotëve të tij pas vdekjes së Sonilës? Kreshniku akuzon dhe një vajzë tjetër së bashku me të fejuarin e saj që aktualisht ndodhet në burg në Shqipëri për një tjetër vepër penale, se kjo vajzë ka qenë e përfshirë në ngjarje në vrasjen e Sonilës. Kush është kjo vajzë dhe çfarë e lidh atë me Sonilën? Për këto dhe shumë pikpyetje të tjera, ne jemi rikthyer sërish te Kreshnik Cani në ditën e dytë në Torino për të marrë përgjigjet e padhëna. Gjithashtu, kemi ndjekur me Kreshnikun të gjithë itinerarin që ai pretendon se ka përshkruar atë ditë, pasi doli nga shtëpia dhe deri kur u kthye dhe në momenti që gjeti Sonilën e vdekur. Në këto udhtim përshkrues, ndodh një përballje papritur në distancë mes Kreshnikut dhe shokut që ai akuzon. Çfarë ndodhi në këtë përballje dhe a u takuan ata? Për më shumë, ju ftojmë të ndiqni materialin e përgatitur nga Torino, ndërsa në pjesën e dytë do të ndiqni intervistën e vajzës që Kreshniku e akuzon se mund të jetë përfshirë në vrasjen e Sonilës. Pasi ne e kontaktuam këtë vajzë, erdhi nga Milano në Torino për të rrëfyer versionin e saj për vdekjen e Sonilës. Sigurisht, duke i dhënë përgjigje edhe faktit se pse ajo ndodhej në Torino të dielën e 21 marsit, ditën kur u gjet e vdekur Sonila Cani. Me 2-3 gjëra të thjeshta. Ne i dam djerë pa folë. Për cilat arsye të tjerë të njësi nga kjo fillimisht, mund të avrisin Sonilën, sepse ne në marrë intervistë dhe palën tjene. Ata personët të cilët ti nuk i ke përmundur me emër, por vetë janë vetë ofruar dhe kanë dhënë versionin e tyre të ngjarjes. Si thot, unë jam gjetë pranë Kreshnikut. Të gjithë, të gjithë, të gjithë, a shumë kanë e gjithë afrë. Të janë gjetë pranë. Po, po. Ma tje, atë ditë, Kreshniku, si pas, është që i ke kërkuar 100 euro borç. Po, po. Dhe thot, si ka mundësi kërkojmë 100 euro borç, kur 17.000 euro pas ka pas në shtëpi. Jo, ta them sigurisht, ata e dinin shumë mirë që unë sa që dilja kohët e fundit, nuk dilja me lek në xhep sepse unë i thash njerëzish
njëri që shpenzoja. Duke arritur që morëm dhe djalin e tërë, jeta u vështirësua një qikë dhe Sonila mua më jep të lekë të kofizduar. Në 20-30, jo më shumë se 50 euro. I kishan përthuajse ditë për ditë në xhepë. Dhe atë ditë ku kemi qenë aty matan, më kujtoj shumë mirë që jo 100, po kam marr 80 euro borx, sepse do ishim detyruar të pinim. Na ashtu e nisëm duke pirë dhe na duheshin të shpenzonim akoma 80 euro të tjera. Unë i kam thënë mi jep se do t'i jap punë, sepse s'kisha në xhep. Sa ishin me aq lekë dola sa për të bërë cigare. Vetë njëftuar nërën 10 mbrëmjës për qëfar ju kishtë ndodhë me Sonilë? Nuk e mbaj mirë mend drejtë orarin, fakt e kishtë ka qenë basë daljes timet në spitali, por për të më shëqëruar në Mondovin, nuk mi fjallë në një provincë të Kunios, gati një orë këtu, që këtu me makinë. Po, i keni kërkuar një për se? Për të më quar tek djali. Tek djali ju? Po. Po mirë, dhe ju ka të dërkuar? Sepse nuk kam dyshuar akoma, nuk isha dyshimet e këta. Nuk më vinte të mendja gjallë në botë. Kur kam shkuar të këshurira ime, ati arrita mi fjallë që kështë e rekuperuar këshurira ime në shpia. Dhe ju, ati e keni këshurirën tuaj? Ati e kam këshurirën time dhe kam biseduar me ate që qa kështë e marrë, qa s'kështë e marrë dhe më tha që unë kam marrë vetëm të gjera. Aty fasaj fillova të... Vrisa mendi që lekët t'i nxjerë, mos t'i nxjerë, t'ja thoshe këshurisë, mos t'ja thoshe. Konstatuar që keni pas shenja dhune, kërëvishtje në qarë. Kush unë? Po, ju. Dhe keni pas probleme të njëri për sytë të tuaj. Ua, por ka putana këtë. Nuk e di që se thotë, jo. Ka i të ka thënë, sepse ti do të gjosh të intervjist, po unë po të presë kundër përgjigje. Po, jo. A i thotë që ka konstatuar të këti qirëgje. Nuk e shumë vërtë. Më falë, po, më falë, të tani, po... Unë ka pasu shenja, kam edhe fotografie të ditë. Kam pasu edhe gati në basë një jave, ca. Sepse këtu, është vetë ka qenë policia këtu, në dëshmitarë, që unë i bia murit me kokë, këtu në shkallë. Në basë më ka ndodhër e gjë. Jo të qjerjes, ma mirë me në mund më kënë qjerë, policat duke më mbajtu, fatikisht. Sepse unë kam tentuar t'i dhe që kam balkoni, kjo është gjë e vërtetë. Ka marrë bile edhe armën një policinë, edhe kam qarë dhe buzë në këtu. E kam futur... Se po t'gje qa bëja me, du i bia vete sa. E shë vërtet, kam futur e në fitë. Kam. Po. Kam bërë edhe me djallin. Disa ditë më mbrapa, po duket fitë. Okej, duket fitë. Po, jo. Se thash Allah, tani mos thonë që kam pasur unë për leshe këtu në shpia, ku ta di unë... E shë vërtet kjo gjë. Mua kam patur mbi 7 policë këtu një edhe bëja dhe tepër që të më pëlciste zemra mbi gjithë, e? Dhe i kam thënë Krasniqut që shiko, mos ke dorë ti në të njarë. Jo, gjithë rrugës më ka thënë, nuk jasë i pari jasë i fundit, ne nga ka ndodhër dhe me gruan e vlajt tonë, mos qaj shumë, mos bejk shumë, bile kam përkuar në dime dhe më mbrapa, gjasë me si kusë më duron dhe do të që unë qaja, edhe nuk më ka takuar me. Ka takuar vetëm i ditu 5 minuta dhe në thështë qa bëjmë këshu budala e ku ta di unë, nuk jasë i pari si fundit, më për besi kalama. Bile, ja të të bëjmë shumë thirë, të tregoj një, se kam edhe me djani, kjo është ajo ditë, jo, një ditë më mbrapa më bjese është kjo. Shiko, se e në syrit, por na qafa, jo. Po, shikë më zhja të tjetë. Jo, dhe da gjithë, vetë. Kjo është këtu ku kam ardhur me një shokun tim, një ditë më mbrapa më gjanë, që mora disa robe të tjera të djalit, edhe mijat bashkë, edhe të Sonilës. Por të jam i bindru dhe gjithë se zbenë fotër dhe në bitë gjitha që reagimi tim se që ka ndodhë këtu atë ditë është policia në dëshmi. Nga jo më detyruan më të quanë, se po unë po godisja vete. Dhe më detyruan më quanë në spital atë ditë. Se s'po më banin do të kërës që kanë të rezitën atë si duke. Më lidhën në dërën prijashtë atë të më shtrinë atë më bërdhese. Ja, atë
kryesyri që kam pasur të vrarë. Ka drejtë ai për të gjep, po ka ndodhur atë ditë këtu me policinë. Kjo është foto, dan të shkojmë qikur e kam berë. Qysh mund të shkoj? Ja, 24 mars. Kam qenë, këtu kam qenë të shpia, këshu ju esnimi në Mondovi. Po, më ta të kesh me kamerë të shokën të lukë. Okej. Po, po, këte jam i bindur në kisha po, ja që këtu e të shumë të policia, sepse... Po, po, kjo e të bërë, ne kam përgatë të lina të apajtë. Për të e burë luna. Ha? Po, tani, këtu ke shenja dhe luna së shenja? Këtu është duke të syri qartë, është pas 4 ditësh. 3 ditë, nda 21, këtu është data 24, unë kam që të shpje këshurje sime dhe nuk e di se me ka fisa më pyet. Nuk e di se kush më pyet e mi fjallë në familjarët e mija, që që janë dhe këtë edhe, kam berë për djalin, i kam i berë selfie, mi fjallë e kam njësë dikujt, nuk e di kujt e kam njësë. Të foto? Për të foto. A ju ka thëm ju për të shenja që mund kesh bërë dhe një gjë vërshnik, jo, jo. Dhe rrëfeu, polici, një gjë dhe tjetë? Kur kam ardhë i kam takuar ditë më vonë që kanë arritu kam parë dhe këto shenja ata që kanë folë, së mos i kësha mende farë të bisedoja për shenjën. Di që më kanë, kur i thash që ju e dini shumë që vajza ime nuk e bende atë gjë. Nuse ime nuk e bende atë gjë. Të gjithve. Me vete kam pasë dhe këshullirën time që më ka shoqëruar. Me janë ofruar të mjep një lekë, kur s'kishin lekë, se s'kishin lekë para të ditëshme. Se unë kam bërë debat për të bërë lëvizje me ato lekë, me ato pare. Me këta, ma bërën këta këta ofertë për në Spanjë. Këta kam baza në Spanjë. Me cilët e? Kemi bërë një, unë kam shkuatur e kam deklaruar dhe në polici. Pra, me 17 mijë? Po, me 15, na 15 mijë do vini. Okej. Dhe... A pra, dini ti kishe 15 mijë? Po, kam fotografin aty që më vonë i kam thëmë prapë. Kur kam qenë në Berat, ka sile më tepër, vetëm për ta provokuar, i kam thënë që thoj që jam gati për muhabetin në Spanjë. Edhe pse më ndodhi kjo e gruas. Edhe më ka thënë okay. Ja kam kujtuar prapë. Spanjë do bëjmë fund tjetër. Të bënim po biznes. Biznes bar. Biznes pa lishëm. Po. Pa lishëm. Pa lishëm. Ne deri tash punë pa lishëm kemi bërë praktikisht. Se kështu i bëj. Punë pa lishëm i mbajtë dy palë. Ata nuk e diun, ata përgjigjen për veten e tyre, okay. Për punën e tyre. Unë dirigj për veten time. Për transportuar kuponën në drejtë Shqipërisë dhe për të marrë vellën e... Me janë ofruar për të më dhenë lekë. Nuk kam dashur t'i merja, po këshurira ime tha meri se këti ke nevojë në të vërtetë. Unë se kam unë lukur kokën të gata për të marrë lekë për gjera. Në të vërtetë ju ke marrë? Ju ka marrë 200 euro dhe 150 euro që mi kishte tjetëri borgë. Mi kishte borgë. Të them me detaje, më kanë edhe lekë borgë akoma, fatikisht. Të kanë ata po ju ke? Më kanë lekë borgë ata. Ma nuk më ka pasur dhe si kam pasur në njerë. Më ka dhenë i vetëmi që më ka dhenë 200 euro, aji. Ato thonë, i kemi dhënë kërshnimu një makinë për të lëvizur pas vdekjes sërnjës? Jo, edhe para vdekjes. Okej, okay, ti do ma seru vërësunë. Po. Si pas vërësunë të apyrë dhe ti më seru vërësunë të. Po. Dhe a i nuk e ka këtyrë më këtë makinë dhe nuk e dhjetë ku është kjo makinë? Jo, po, policia e di. Qëfar është ma e ti përshënë të? Unë kërë kam ardhë këtu, s'kisha se duke me dhjegu makinë në Shqipëri, si që edhe të isha pa makinë. Dhe po kërkoja të ditë faktikisht të blija makinë. Duke parë, po shikoja, se kësha ko bolë edhe po shikoja. Mirë po lekë s'kisha, s'me dhjetë të rezia për të blerë. Edhe në fund nuk bleva dot për me fjalë ato ditë. Më kanë dhënë një makinë që kishin këto në një emër të një italiani. Që unë drejt më thënë, edhe emri s'më kujtohet, po që e di që ishte në emër një italiani dhe ishte e mbuluar me siguracion. Ku është makina? Makina sot do sot nuk e di, po unë di erën, nuk ja kam kthyer sepse kam rënë dakord të jap lekët. Për makinën. Për makinën, donin 1000 euro për atë makinë. Unë nuk e kam kthyer sepse nuk pata më mundësi ta merr atje ku e lash. E kam lënë në Bergamo, në aeroportin e Bergamos. Kam qenë me vjerin tim, me djalin tim dhe me xhaxhajin e gruas time. Kam shkuar deri atje dhe ajo ditë ose një ditë më parë kishte mbaruar siguracioni dhe unë nuk e mora me. E kam abandonuar atje në parkeng të aeroportit.
pyetje tjetër në raport me ta persona që ti akuzon. Ato thonë, nuk ka pas në një konflikt me ju. Janë sherët vokla për punë, pirje, hashashi dhe nuk ka lidhje asgjë tjetër. Atëherë, unë di që atit në basë disa mesajëve mi dërgoj një ditë më përpara, unë mundova të sqarosha me këta sepse qik me i vogël me mosh dhe thash... Para ngjarjes? Jo, një, i bjen data 17 janë mesajët. Mars. Okay. Data 17 mars unë ka marrë ca kërcenime, që quhen kërcenime, duke folur që thoi Sonilës në mbylli sqepin. Edhe janë shumë gjëra tjera aty, nuk flitet vetëm mbylli sqepin, jam duke ta bërë ka shqiptar, të kam nisur shqiptar. Vendin e punës ku ke ti, nuk ke ke ti, po e kam pasur shqiptar tjerë, unë jam duke ta bërë. Ka shumë gjëra aty të këto mesazhe. Un falenderoj Zotin që kam bërë screenshot për t'ja u treguar njëkohësisht njerëzve të dhe gruas time që ishte e kujdesshme. Ja ke treguar gruas? Po. Po çfarë ka thënë? Të hap syt, kishte frikën tek mua. Sepse një ditë më mbrapa më shkuati prap gjëra të tilla. Kë kam qenë desh, mëse çunat e xhaj. Kam hyrë për t'ju treguar këto mesazhe që më shkuati edhe ditën e dytë. Dhe këta më thoshin, mos u merr me ata, ne të kemi thënë që ai është kështu, është ashtu, mos u merr, po mos u merr me ata, po merr me ju. Kur jam me ju, ju është çunë xhaj tuaj. Këto debate, më fal, këto fjalë kemi shkëmbyer me njëri tjetrin. Duke folur kështu telefon prap, pa e ditur unë që atë ditë ishte i nxehur prap. Kam marr telefon çunë të xhajt vet, edhe un kam dëgjuar me fjalë me video fjamat. Ditë që unë ndodheshja aty, këta ju përgjigjen duke më thënë mua që nuk flisnin me Leonardi. Se këta kështu bëjnë, sikur të flasin me njëri tjetrin. Dhe njëkohësisht dëgjova do të ishte Niku tek ju. Okej, edhe ama duke çunë të xhajt vet e mbylli, unë që në shtëpinë e tyre, e mbylli telefonatën dhe ja la këtë fjalë në gojë atit. Unë jam çuar për aty dhe kam thënë që unë do vete të shkoj të dalë para syve tuaj. Dhe ju më vrisnin nëse doni të më vrisni. Se ka 2 ditë i kam thënë vetë me gojën time, kam 2 ditë që po diskutoj për këto gjëra me gruan time. Dhe në thonjza, unë nuk e se po i beja zbor, apo po i bërtisja gruas time, apo po e kesh trajtoja gruan time, sepse kishte të bënte. Por ja u bera të ditur këtyre që mjaftë, sepse ati të ka jo punë, ju kam afruar unë, edhe mos më detyroni që të kaloj kesh me gruan. Sepse do t'a gjej në banjë duke varur vetën ndaj ditë. Faktikisht është shumë ndodhur. Faktikisht thash njërë, si fillimisht nuk mendoja fare as për këto mesazhe, as për lojra që këto që kanë bërë me mua, as jam unë as loja që s'kam me fjalë nuk kam kuptuar as për momentin s'kam kuptuar gjëra, më kujton. Po audio, kush dërgon audio? Audio kam qenë duke dërguar ditën e dytë sepse edhe kam qenë duke ikur te shtëpia. Edhe njëkohësisht flisja edhe me gruan timin, i thash dhe po shkoj atje të sqaroj të gjëra dhe bërtiste qyqja. Niku ktheu mbrapsh. Kam shkuar deri atje, më ka thënë që kam policin po shtëpis. I bie që ka dërguar çupa jote. Ke aty mesazhet që ka folur. Un kam lënë audio se kam qenë duke ikur dhe kam shpejtuar në kem për të vënë te shtëpia atit. I kam folur keq, rendi kam folur. Ta shikojmë kush jam mbyll sjepin njëjtë. Ti thash për gruan timin, kështu i kam thënë që të ka dhënë bukë, të ka dhënë terë. Un ta hazem mua aty i kam thënë. Ti për me mua mos bëj lojë, e kam kërcënuar dhe unë keq pasaj, po mbasi smante me ujë. Të më flasi mua një njeri për gruan time ashtu. Ç'a bën? Po çaj që ishte ndodhur aty? Po se di pra. Policia. Po jo, ai më thoshte unë jam në njëherë më thoshte nuk jam në shtëpi, atë diçun po ikje. Mos ishte në shtëpi unë aty do të presë kështu. Derisa të kthesh në shtëpi. Te dinë shtëpisë më ke. Jo, kam thënë unë, këto gjëra para se ti ja thoja atit, ja kam thënë çuna vetë xhaxhajt atit që unë isha në shtëpi atë çunë vetë xhaxhajt atit. Ti kishe konflikt me çunat e xhaxhajt? Jo, me këtë. Dhe shoqërohesh në njësi me çunat e xhaxhajt. Po. Se kishin nevojë për mua. Nuk kishe frikë se mund të ju ndodhte ndonjë? Jo, as jes kam pasur frikë, as kam pasur të disa ditë frikë për ta. Po s'kam frikë. Po Sonila nuk e ton më. Po si ka ndodhur me Sonilën? Një gjë ka ndodhur dhe unë s'kam frikë, unë këtu jam unë. Që ka ndodhur, ka ndodhur, unë e di shumë mirë që është ka ndodhur. Pavarësisht se dua të kërkoj të drejtën në mënyrë ligjore. Do
këto që ti e shkëputur nga shtëpia e ti rreth orës 15:00, në orën 3. Jo. Dhe nga shtëpia e ti tek shtëpia jote është gjysëmore. Jo. Për gjysëmore. Mi për gjysëmore është ajo gjerbi, fesë kam bërë një pjesë rrugë me tram dhe një pjesë në kem diku këtu afër. Shtëpisë kam ardhur me në kem. Okej. Po, jo, më vonë shumë. I ke thënë që ke mbërrit, pra, i bije që me rregull ti ishte 15:00. I bi kanë mirë orarit ata, po. Po, prit. Tani më do të them. Po, po, okay, plan. Ktu mbetet një orsh bosh, sepse ti ke thënë unë kam mbërrit në shtëpinë orën 16:30 ose 16:45. Po, po. Tani në këtë orë që është kjo diferencë, ku ke qenë? Te shtëpi. Me grua dhe me ta them trot duke pirë mall kokainë me të dy. Se kemi nisur që te lokali fundit dhe 80 euro i borxh, se donte të pinte dhe s'kam lekë. Edhe pastaj më nxorim i dha borxh. Ti dha? Po, unë çoj atje ku kemi bler. S'jam lekë gjenun, unë jam i detyruar të tregoj të vërtetën. Mua nuk më bën dot të gjëra. Ka bër boltet mua. Nuk më bën dot të gjëra mua. E kam seriozisht nuk mi bëjnë do të muaf të gjerë. Unë edhe në burg përfundoj një ditë të dalë. Dhe në burg përfundosh? Unë të dalë, një ditë të dalë. Qarë është? Kërcenim? Kërcenim, sepse pos pati drejtësia shu që shesh për të patur, unë e me detyruar të bëjtë justicia vetë. Ku ngellet autoritetim një burg familje? Më lanë dalë djallin jetim. Qa ti thënë djallin jetim? Më vranë merë. Ku ngellet? Ja, kam thënë këtë gjë dhe policistu. Dhe policistu, ja, kam thënë këtë gjë. Më kam thënë që këtu nuk kemi në Shqipëri. Unë e di shumë se kam 20 vjetë që jetoj. Deri në momentin e fundit që jam përshëndetur me ata këtu, se i kam takuar një dy herë, një gjambas të ngjarjes këtu. Duke patur e dyshimet e mija, sepse faktikisht që u kam arë nga Shqipëria dohet lotës e dopje film që të rria akoma shofë, por nuk mund dhe, sepse e përshikoja të rezi që është po vepronin. Edhe ish manga, se bile u kam folur pa ardhur akoma këtu frisa me të tërë shumë mirë, prap, ju rria në lojë dhe me kam arritu kam folur, telefon me video kja manë. Dhe më pati them që, për të ma qëhet me faj që ajo brithë me na nje, unë kam një numër, telefoni, kur të vishë do të tregoj, do të gëdhim, do flasim, do bëjmë. Ku janë? Së më takoj njënë. Se ajo, së një dhe bërë? Po, po, mi ka thënë dhe këtë gjera. Po jo, unë si besoj, nuk, edhe së do të shikoj fare ato që duan të më tregojnë. Sepse unë e di shumë që më thoshtë çdo gjë. Unë e ruaja dhe ajo më ruante. A kishte mund të dhe më thënë? Ne brithi me navigatorin ndjesur, ajo më shikon të ku isha. Unë e shikoj ku isha. Jo, jo. Mesa di unë. Kishit frikë që... Kisha frikë mos ndoj njeri më angacmonde. Këta po, se ishte sa erë më e vogre, kam pasu që në fillim të gjë, e shukaj si e vlatin tim. Kisha frikë mos më aginjet e njeri. Ja, kisha frikë, pa ishte shumë e zonja, ishte shumë e zonja, unë si isha fare për moshe që kishte ajo, ishte shumë e pjekë. Po që së një da ta këtë bërve? Jo, si... Nuk ka shantë. Jo. O të gjithë? Po pëse së prajnë mund të apajnë atë të qunë, tani pasi visë të njëra? Kur i tërgova këtë mesajet nuk... Pati frikë vjerë, edhe i tha të shoqes vetë, vjerës time i tha beja gjerë dhe gati djallit. Në unë pranova, pati kështë i thash jam më i sigur të shu që më thoi, se sa ta mbash me dy mendje. Edhe vendosa ta merja dhe unë pasaj djalit. Unë kisha nevoj për ndim fatikisht, pra na e qova, ja kam... Edhe tani kote fundit, se po fillojnë, po e kërkojnë prap, ja kam thënë vazhdimisht që unë isha aty dhe ja u lash Kastile, sa për të mbaruar të punë, të këtu ku jam. Bas edhe më vonë që unë filloj një punë, më duhet, se një mëlloj mënyrët duhet a gjej që të të rrisë fëmijën.
Ti vendosur ti shkosh deri në fund, deri në fund, deri në fund, dua të shikoj edhe ku deri ku do arrishte ti Italia. Deri diku, deri në fund. Deri në fund. Ose jo un, nëse nuk del një njerëz, ja po e them këtu, nëse nuk quhet një njerëz me faj, un do auto denoncojm vet. Si? Do auto denoncojm vet. Për pislliqet që kam bërë, për punë që kam bërë. Sepse jam shumë i sigurt që ajo se ka bërë vetëm. Atëherë më quani mua më mirë me faj sesa. Ekziston, mendoj se ekziston një lloj auto denoncimish. Të quaj ty me faj për gjërat e tjera apo për këtë ngjarje? Po edhe për këtë ngjarje, të më quajnë mua më mirë me faj, mos thonë që e ka bërë vetëm. Je edhe për këtë version. Jam edhe për këtë version. Sepse këtë version mendoj se duan shumë njerëz që un kam bërë diçka. Ka shumë pikë të rikërës një këndaj më të pyës. Dhe me thëmë, i vetëmi që ti e i vetëm kundër gjithve në këtë historit, apo jo? Unë nuk kam frikë kundër gjithve. Ashtu eshtë, fatikisht. Apo jo? Ashtu, po, po, ashtu eshtë. Ashtu eshtë. Unë mund të flasë, që nuk di që a themë, po mund të flasë të gjeqë. Në qofë se ajo, në qofë se unë doja të keqen asaj vajte. Nenës djallit tim, që më akuar qofshë. Unë mund të kësha mbyllu shumë thjeshtë, mu lutëm kështë ditë sa e politët, kër isha në komisariat. E kam këtu dosje, edhe për neve ka është vetëvrarë, pa të dalë autopsia. Me qa ka dhenë ekspertiza që ose ka ardhë duat ditë, unë nuk e kam firmosur, po kam apër dirancime. Nuk ma leverdise, mos si thojti, nuk ma leverdise të mbyllu atë qeshte që ose unë doja vdekjen e gruastit. Mirë, si të thamë policia? E kam këtu përballë, sa dosje në Sonilës, edhe e përlexova edhe vetë, që është e këti dosje. Ta firmosë që ta mbyllim? Qëfar shkruan dhe? Unë nuk e lexova, a im tha e kam këtu dosje. Po, që? Që për neve është vetëvrarë. Për policinë të rinjës? Po. Për doktor De Rozën, kam qenë në studio të kaj. Dhe kemi, i kam premtuar dhe më ka thënë që një ditë do ulështu para me, o këtu o para gjukatës dhe do lafosim si për versionin qysh mendojmë që dhe jetë pisa apo për në një jetë tjetër. Dhe unë atë e përpres. Që t'ullim një ditë para ditë prapë. Si s'ta që kam dalë rrethorës 2000 dhe gjusëm nga shpia aty nuk kem qenë rrethorës një pa i cerek, njerë. Pjesë e rrugës që kam berë që aty. Dhe në gjas e piva një kafej aty të ka i lokali aty. Në gjes, po. Ose sajrë aty në dieshja mirë me ata njerë. Po mirë, ti dole për të marrë cigarke tabakino aty që është as 50 metra larkë shpis të ndë. Po. Cigarke ti kam marrë kurur. Pasi u dëgjova me Kentin telefon. Dhe kam ardhur këtu, kam kaluar. Kam marrë cigare, kam vazhduar rrugën. Më shkuar të marr me jashtë të pakuara të syze. Ai do kaloj këtu drejt drejt. Sa minuta do për ta bërë këtë rrugën? Po ku di gjauni shkret ja imagjinohet ti thash, si sigurimi nisën, do tash ti dilem. Nuk kam dalë me këti, që nuk kam marrë dhratë. Ne kemi 5 minuta që jemi njësër. Ora shënon 12.25 minuta tani. Do shohim në cilën orë do më rrimë atje. Kjo është rrugë që ke bërë. Në këto rrugë është dhe lokali, e? Mirë po, ko pandemije që ishte drejt vetëm dhe lokali, po thuaj se ishte i mbyllur, ne pinim jashtë. Edhe rreth orës 1, më kujtoj që shumë do ta mbyllnin, e mbyllën, prandaj ikëm këtu. Ku është lokali? Ja, ku është lokali, shohim makinë kuqe. Po? Ka njerëz të jashtë, shqiptarë atë atë. Ora është 12:53. Ne jemi njësë rreth orës 12:40 minuta nga këtu. Sa? 12:40 jemi njësur. Nga shpia jote. Po. Dhe 2 minuta që do nga këtu ku je ti. Tani
deri tek makina 15 minuta. Po ti e gati të përballesh me atë? Po pas mos të shumë të përballesh mirë. Jo, jo, jo në atë mënyrë. Tani, çfarë ka faqe tani? Ha. Tani kështu drejt për çfarë thonë ti, ai dorë ka ligj atë. Është ti. I kam denancuar atë atë vit të përballë, pra për përballë. Ku është? Ka ti bjerë, jo i gjetë diskutë, nuk i kam. Kam. Ktu është Emilio Brusa. Jo, po s'është këtu, lokali quhet në këtë pjesë, Jose Borsi. Shkon këtu atë. Kjo këtu. Tani tu jeni pranë me Gencin, ë, me të njëjtin. Jo, nuk jeti më tani kur atë të normalë. Dhe nga këtu ku keni vajtur? Në lokali tjetër ku po shkojmë tani. Atje kur rrinim shpesh herë, të gjithë ne, na njohin të gjithë, njohin djalin, ka video djalin që lozet këtu. Te lokali tjetër. Po, do kalojmë në krau tjetër. Po ku jeni? Te ku është? Më përpara, do ishim përpara, ashtu që thash kemi 10 minuta rrugë këtu. Këtë rrugë kemi kaluar tërë kohën. Se lokali ishte tani më ta, po ishte do të rija dhe do të kaloj atje se pa provokim. Pse mund të të provokoj? Pa, ajo tjetër i mua bie të punë. Unë thash kaq ditë kam dalë nga shtëpia, çfarë tregon? Ai pesa njerëz ishin. Ai mori vesh me këta ndbej. Ata për mendimin tim kanë pas tërkoni den mbase doni që të. Mos e kujtë të disin edhe për të marr gruan, nuk e dini shkë. Po ti se çka kam tani dhe, tani ti ke frikë përballesh me ata? La e ti pyetësh. Po se tani frika ka lloj-lloj frike, jo? Çfarë s'ty? Jo, po të pyes. Në këtë moment, sepse jemi djalë me gjithë ata me 20 vjet ajo vet. Po s'ka frikë fare un për atë punë. Ç'a frikë? Kam frikë tani se jam me djalin dhe s'dal. Frikën e djalit ka pas tërkoni pa kërkuar të shtetit italian këtu vetëm ti për djalin. Edhe më ka lënë akoma të rinë atë vet, nga të shpikti qelbur atje që s'mund të mbyj dot sy gjithë natën. Tani këtu ke ky lokali është lokali italianësh. Ku do vemi ne po? Ky është lokali i dytë që keni bajtur. Ky është lokali që ne frekuentonim unë edhe këta tër vite me radhë. Këta ma kanë prezantuar këtë lokali këtu, po kemi një vit janë njerëz të mirë fatikisht atë lokal. Komisariati është duke ato gjërat e verdha mbas asaj tabele. Çu kuaj tabela ti? Po. Tabela e madhe. Po. Në fund ku janë ato tabelat e tjera që shkojnë në poshtë. Që ata njerëz në tutje që shkruajnë, shikon? Po, po. Atje është komisariati. Komisariati ku kanë vënë deklarimin e fundit, që ka bërë denancimet e fundit. Po mirë, në deklarimin e parë ti nuk i ke thënë gjitha, ha? Sa deklarime ke bërë në polici? Në polici kam bërë 3 lloj denancimesh. Një me të folur me gojë. Njërë ka folur, i kam thiru të shpia ime, që kam dhejnë versionin e parë, që të cërë doktor Deroza nuk të digjoj me. Të njëjtë të polica që kanë ardhur atë ditë, që pera dhe jema të regoha dhe mesajet. Pastaj më ndodhi këtë cënimi dhe u detyrua prapë të avokatin këshiloj që të marrë jetë me, jo avokatin, po policat. Pastaj u riktheva prapë, edhe bera prapë të shkesa tjera. Pra, sa deklarime, ja, sa herë kanë thirrur në polici? Ja, bëna 3-4, unë di që ka vetëm 2 kopje, 2 deklarime. Me paroksi, që të? Po? 13-30. Po i që këtë të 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 të? Kopa po të të? Shvesa i njefë qëni, ka kopa i parë, shvesa i njefë. Këta, ha? Ja, ja, shvesa i njefë. Sa minuta do? E njëjta gjë si na shtëpia ime. Pra, Krishnik, nga shtëpia jote deri këtu ke ky lokali. 13:30 është në shtëpinë vet. Pra, i thon 33 minuta deri këtu, po ta bësh pa ndalim, që nga shtëpia jote. 15-10 minuta deri në 15, ti thua për 10 minuta ke për lokalin e parë. Kam qenë atje në lokalin një orë, mund të kemi qenë atje jashtë, pastaj çati kemi ardhur këtu. Do të thënë,
12 e gjysëm që pse u ka ndalë prej shtëpisë. Ka shkuar aty bie ora 1 e gjysëm. Okej. Okay. Kupton. Llogaritë çere kore që kemi ardhur këtu kemi ndalë 1 orë tjetër që bie në orën 3 un kamiku. Fundin isha i ka çfarë pas të shtëpia atit. Da, da, se kemi. Po nuk e di kur po di që kemi ikur që këtu ja rreth orës 3 e gjysëm. Beqer kishe kaluar më tepër orës 3 sepse që këtu fillova të humbisja Të mbisja komunikimi me gruan, nuk të ndem e përgjigje, basa saj fotos që me jelë. Ti thuan 3 e gjysë ke qenë këtu? Po, dhe rreth asaj ore kam qenë këtu. Po mbrapa? Dhe dilet vazhdimisht të pisa telefonat, ja dhe një dhe parë ka ardhë këtu është kamioni, që këtej poshtë. Po. Edhe ta s'pëndu një djallë. E kam përmendur që nuk më përqenë kur, që s'më ka përqenë kur. Se e që vija këtu vetëm, apo vija me ata, atë da gjeja këtu, jam, ato 5-6 ditë. Që s'kisht ardhë asë njerë këtu. Po në qa ore keni vajtë të shpia, Gjen? Po ku di që jam, ishkaj se ishme dhe të dehur që këtu e kur, dhe preciz, nuk një bajmi me, po ku di që... Të, po të zesh minus e minus orët që, mi thalë që unë kam lëvizur, duke u të në shpi, unë rreth rrës 4 gjysë kam qenë shpi. Po kjo makina e bardë, BMW-ja që thua? BMW-ja, ta kam dërguar një fotografi unë originale me qatit zesë si ajo që të kam dërguar. E ke arritur të identifikosh kush është? Jo, akuma. Vetë më ideale di, ta marrë telefon të i zemë kush e ka të makinim që okay. Erda ditë. Dhe këtu keni qëndruar edhe... Në nga gjitha tjerë, a i ka arru të asbritur këtu. Ta? Ku është kjo panda këtu? Ta? Unë që atyra dhita pas dhe shoferin dhe shoferi Guidës më kam... Erdi kam një dysh... Jo. A i djali erdi tek mua atyra pas e i thashe ikës brenda se unë po flasë telefon. Edhe unë fatikisht po vajtë spisan telefon me gruan, jo? Po... A i thashe ikës e ke gjenë si brenda, se a i shop me ata ishte si shë me mua. Edhe erdi u fut brenda. Po, kam pikrit a i atë dit me një aty. Sa i shqetsuar... Një atë dit minuta që rekore në basa tip kemi ikur. Se ke qenë i shqetësuar, se gjenë se sot në dëshmin e ti që Kreshniku ka qenë gjithë kohë shqipë... Se duhet të kështë janë shpi, të kështë me atë grua, do ikë në parkë. Dikujt, dikë shantë në telefon, dikujt i bërtistë në telefon. Qa po thoi? Unë s'po thoi, unë vetëm me mesajë kam folë, ku vajta mirë në telefon. Dhe kapa i thasha qa problemi ke? I që gjenë ishte, qa bëjnë të i ku, a ti fusim një vizë, ti shikoj mirë kush është në gjendë të flasë, kush është në gjendë të gullet dhe së levizdot. Unë kam apër kravët, me si që kam qua në shpije, qa të thojtë. Kanda ju detyrova që këtu dhe qëvanë dhe më tepër shpi, për se dhe i besoja lafe vetë atitu që dhe grojën. Ky është lokal italian, dhe? Po. Këtu kemi pinë edhe në marë. Pra, ju keni hik nga këtu, po themi, në basë orës 3? Nuk të gjinje se këtë kërës... vargjet e jo vetë më rakim, për edhe të gjenë më tepër e kam shkuat në policia. Edhe kemi pinë e i vizë. Ky lokali ka kamera? Dujtë ja këtë... Ka po se di. Juve ju ka fiksuar? Mu se di, nuk e di. Po është duket që janë kamera. Kamera ka, po këtu për jashtë ajo sepse mbaj mend cakon përpara kam parë polici një rrugë të madhe ishte vjedhur një kamion këtu, s'ka shumë ca mobile ca gjëra. Edhe pyeta këtu këtu tha këtu s'ka kamera këtu për jashtë. S'ka kamera. Për jashtë ajo. Nuk e di drejt atë. Kurse brenda duket që ka, po se punojnë ajo e shkofyet çatë. Duhet më pyet. Po do të pyes. E pyes. Ja, a është kamera kjo? Niku, kjo këtu është kamera? Po, po s'kemi qenë këtu plot. Fun, ja, vetëm. Se ma vëmë dhe me nuk punoj. Nuk punoj? Lomesa adeso. Si, ma li, nga keni dhe nuk funksionë. Lomesa adeso? Jeri lomesa. Dje ka dhe. Ama poi, e pure, di giorno è staccata. Ma no, lui fa qualche domanda così, magari... No, no, per la sonnila. Ma non la conosco, lui. Ah, beh. 21 marzo, 21 marzo, e funziona questa? Non c'era. Ah, e dentro? La camera dentro? Non abbiamo registrazione. Pra s'pasca registri nico. Po c'è se vuole dici? Ma per vedere se eri qua? Ma ero qua, non chiedo. Se c'è, eri qua. Gio, folle, pietere. C'è che goditur ti? Una kam goditur e bull, qa. A pa i ty? Porca putana, una kam goditur po themi. Edhe i godas prapë. Këmë ndonë se të ka djegur makina? Se dhe për këto ka... Fjallë që ti ke kërcënuar njerëz në Poliçan. Nga këtu, e. O, për kërcënuar njeri jo, se s'kam bërë fjallë as emër të policia, se disi me ke e kishe. Unë kam ardhë, kam bërë ca lidhje, mbi ka që jam kujtuar, që me është bërë në basi më të ndodhi kjo gje, me ca persona që kam parë këtu, fatikisht. Që më kam vajtë të më sfidojnë të vendi punës. Pas ardhjes time me Sonilën dhe me djalin tu, një javë, jo më tepër, ma mirë mendje, kanë ardhur disa persona në Shqipëria. Këtu, ka ardhur një gocë dhe një djalë që unë dyshoj se kam parë këtu me makinë. Pa ditë në vendin e bardhë. Që ma kanë bajtur fshehur tër kontë. Si e kanë emrin atë? Di ke ali, kontaktuar ti ku është ai djali tani? Ai djali, ai djali nuk ka marrë vesh që është në burg. Ku? E ka marrë vesh me precizion. Unë ka pasur dyshime tek ai djalë.
që ka bërë ai nga të dorë, sepse është unë mendoj se kanë parë këtu. Kanë dyshimin që kanë parë. Shqiptar. Po. Ku është Mburga këtu? Mua ma ka thënë, vjerri im, e kam në mesazhe këtu ja. Ma ka thënë vjerri im që e ka, ja ka thënë Freti Qama, që filani dhe filani kanë ndihmuar makinën mikut. Pikërisht pa ta njësi që unë dyshoj. Po ku, ku është ky personi që ta ka ndihmuar makinën? Ku kam dëgjuar që? Ku në Shqipëri? Në Shqipëri sepse kam vjedhur, kam dëgjuar lokalin e Luan Manches në Pronovik. Okej. Okay. Tani ai ka qenë në Itali dhe pastaj ka shkuar ta. Unë mendoj kështu, po, sepse më shpesh kur e ka parë këtu ai personi ku nuk jam i sigurt, nuk jam i sigurt. Po kjo goca tjetër kush? Kjo goca ka qenë këtu. Kam mesazhe që kam komunikuar dhe me te që s'kam pasur një konfidencë, bilem ka shan polican kot më kot edhe ku gjeti aq respekt ai që më shkruan. Unë kam pasur respekt shumë për ty, më thotë mua. Ka lidhje me vrasjen e Sonilës? Mendoj se po. Të tërë kuptim. Të tërë di se diçka është sajuar. Që mund të ketë qenë vend ngjarje kur është vrarë Sonila? Po, edhe atë kam dyshim. Siç kam dyshim edhe për te gruaja e Gencit. U zgjerua rreth. Se ajo vonesa këtu ka diçka që i bendollafi gruaja në shtëpi. Për mua po. Po mirë, herë tjetër. Nuk e di se kush mund të ketë vajtur atje të kenë mbaruar. Të kanë mbaruar punën e vet. Ashtu që mendojnë ata. Në Zuka Bosha kam mësuar se drejtën ta kisha shkuar kush di sa erdhe se më kujtohesh via, po e kam mësuar në policë aty. Okej. Okay. Via Bonzo 121 gjana. Nuk e di drejtën se po via Bonzo. Po në këmbë sa bëhet, sa do që ta bësh në këmbë. Që këtu? Po. Që këtu deri atje pak a shumë të njëjtën kohë që kemi ardhur nga shtëpia ime deri këtu. Pra rreth 30 minuta në këmbë? Pa, jo më tepër. Shikues të emisionit Unico, ne ndërprem udhëtimin drejt shtëpisë Gencit për shkak se djali i vogël i Gershnikut normalisht po grindej dhe ishte pamundur për ta vijuar. Në rast se kam bërë tha, thua ti këta, kush më kanë bërë këta, këta kanë dërguar njëri. Unë nuk i kam denancuar që thema kanë bërë këta, se s'bën. Po punën e lekëve, punën se ku jetoja unë. E shumë e shumë gjëra të tjera dhe pse më ka sorollatur atë ditë. Që ai Genci më ka mbajtur me orë e orë atë ditë, Po mirë. Ti e i rritur është pyetja tjetër që bën njerëzit. Po. Si mund të të mbajë një me orë e orë? Zvarritur. Tani duke u shoqëruar gjithë vitin unë me këta. Unë jam edhe çik tip, kështu që nuk them kollaj jo. Është vërtet kjo gjë, Po. Nuk them kollaj jo, normale nuk më detyron njerëzit. Do e ripërsëris pra pyetjen. Po. Domethënë, juve drejt për drejt apo tërthorazi, nuk ju lidh asgjë me vdekjen e Sonilës? Mua gjallë në botë jo, vite pra në vdekjen time, valla që apëtë, se po më bezdis të këtë pyrë. Jo, po të bezdis? Jo, nuk, s'ka shanë. E kisha birë, po të E kisha birë, ka vidje që të se papa. Sepse ashtu ashtë rritur, e që me bojt e shumë ati. Dhe këtu fa shumë gjerë. E dhe ndryshovi jetë në akë shumë, pek shumë. Prit shmërin tënde. U kam besim shumë të shtetit të gjatë. Ke besim? Shumë besim. Thebo, Zoti nuk do të më ndëshkon të këshu. Po, më ndodhi dhe jam prapë me fatet që ka ndodhi ku në këtë vendë. Po të ndodhi në Shqipëri, unë dhe isha sot duke perë burë, për njeri u këtë shtrajtje të stime, që kur së me proja në vepë. Po t'ishe në Shqipëri të bëhe burë, thua? Po. Nga atje, po, edhe? Edhe deri këtu e shpia, ja, të dalim këtë lokali, këtë kupini, sa e ta veni vitjetë. Tani dolem, Në Via Pianeta. Via Pianeta. Ja, këtu jemi tek hyrja e shtëpisë tënde, po? Po. Pra kaq rrugë është. Kaq rrugë që na tramit atje, shikoj llogaritë. Tani ne nuk e llogarisim dot sepse ne jemi ora 14:05 minuta shënon tani. Që nga momenti kur jemi nisur moment në parë deri sa kemi mbritur të tek lokali dytë kanë qenë rreth 30-33 minuta. Pastaj nuk bëm dot rrugën për në shtëpinë, për te shtëpia e Gencit, po u kthyem për tek drejtim shtëpisë tënde, pasi po çante djali.
keni qenë ju me datën 21 mars 2021, ditën kur është vrarë Sonila? Un kam qenë tek hotel La Scol 2 në vijën Rruga Lanca. Ku? Në Torino. Në Torino? Po. Ju ku jetoni momentalisht? Në Milano. Milano? Po. Po, çfarë donit ju me datën 21 mars në Torino? Kisha gati një muaj për arsye pune dhe pasta i ka për në Milano, so kam ndetur më shumë në Milano. Keni ndetur më shumë në Milano? Po, gati 3 vite. Me çfarë merreni aktualisht? Tanë jam pa punë për në momentin, se po pres letra të marrë. E njihni të Sonilën? Jo, Sonilën nuk e njof shumë, nuk e njof, jeshtë në si fityre njof. Aha. Po Kreshnikun? Kreshnikun e njof si djallë policani dhe asim të ti, pra asim të shkemi as... Nuk e di, nuk e njof më shumë. Nuk e mbaj më mirë datën, po e kam, e di që e kam gëshëlluar dhe më ka thënë kush je dhe i kam thënë në një gosë në policani, e kam gëshëlluar se mirë di keqë ardhje personire dhe as nuk e shkruajta për keqë. Po çfarë ndodhi më pas? Më pas i shkruajta, më tha faleminderit, i thash shiko djalin të vend zoti forcë, pastaj ndajti pas sa ditësh, nuk e shkruajtur të fijuarit tim. Një mesazh ku je do të rrjedh si keqsi. Dhe aty fillova të shkruaja unë, se i fjuari im për momentin është në burg. Po? I thash që janë këto mesaje. Po ti kush je, i thash ja... Se qëfar ka? Më thaj që ti po të kërkoja, kisha di që të kërkoja, pse më ke bërë blog. Nuk të kam bërë blog, pe kam bëllur Facebookun për problemet e mija. Dhe aty vazhdoj duke kërcënuar vazhdimisht, duke thënë që po ditë i gjë, kush e ka bërë këtë vrasin e Soninës, më trego se do shkoj te policia. Më ke dorë dhe ti në këtë pjesë, i kam thënë po ma bërë shumë boshë, nuk kam pjesë në këtë dorë dhe i ku të duash dhe i sjarën e këtë të duash. Plus, pas taj më ka hedhe dhe fajnë e makines të fjuar i tim dhe një shoku të fjuar i tim që nuk ka lidhje fare dhe a i më ka thënë ka dëshmitar të gjë, në që se a i ka ta sjarën ma të fjuar i tim, jo të mjapin ma kërcënime në këtë pjesë. E ka sqaruar me të fejuarin ta? Jo, nuk e di, nuk ka i është në burg akoma momentalisht. Tania ju akuzon drejt për drejt se keni qenë në shtëpinë e Sonilës. Jo, asë njerë. Ditën kur ka ndodhur në gjarja. Asë njerë, unë nuk e di ku e ka zonë, nuk e di ku e ka shpinë. Nuk e di një ku e ka shpinë. Pa, ju ka akuzuar dhe me mesaj përveç intervjisës që ka dhënë për ne. Po, më ka akuzuar dhe më ka thënë që edhe ti ke dorë këtu, po më trego më zbaj përgjithësi të më dhaja. I kam thënë, nuk kam dorë dhe nuk e di kush e ka vrarë Sonilën. Atë që e kam vrarë dikush i ka qenë zonë shpije, jo ka qenë rrugë, ja shpije. Çfarë do thotë zonë shpije? Që ka qenë brenda në shpi, që ja ka ditur gjitha gjërat, e kupton? Ja ka ditur gjitha? Po, ku të futesh, ku të dilte, ku të tynte. Me sa pash tek programi parë, i dytë që u dha e Kreshnikut që tha... Te cili program? Te i dytë që dha deklaratën Kreshnikut... Te emisioni Uniko? Po, te kom... Që tha që dira u futesha në, balko, në dritare banjos, dira në kishte vetëm komshia dhe una, tani kush më ta këtë tjetër, italiani nuk më ta bërë këto një gjithë të tjetër, nuk i bërë këto skena. Po mirë, a i pretendon se shpinë e njithë shumë mirë edhe një i njohur i ti dhe një kushërira jote me cilin kishin marrëdhënie shoqërore dhe pikërisht dhe ata i akuzon si të lidhur dhe me ty, pra ti ke qenë lidhja tyre që keni marrë pjesë. Jo, absolutisht, unë kushërirën time të kam takuar vetëm një herë këtu në Torino dhe pas të jam larguar, i kam fjetë vetëm një natë e shpia dhe jam larguar, sepse nuk mund të rria atje, po ka qenë... Nuk e mbaj mandatën aktualisht kur kam ardhur këtu, po thjesht ka qenë gati 2 javë para se të ndodhte kjo gjë me Sonilën. 2 javë para. Po, 2 javë. Kur jeni larguar nga Torino? Torino në datën 6 më duket. 6 çfarë? 6 prill, po 6 prill më duket një gjë e tillë. Ai 6 avi nuk më kujtohet shumë mirë, po do shikoj video që të tregoj më shumë. Por kur kishit ardhur
me datë 21 mars apo ditë më përpara? Jo, më përpara. Ka qenë më përpara. Datën 14 mars jemi mbyllur. Si kështu, jemi qenë zona rosë dhe gjithë ishin shtëpi. 14 mars dhe pastaj filloi nuk e di kur u hapën. Ka shumë shumë historia që unë kam marrë vesh personale. Në mëngjes, një gosë më shkruajti në Instagram. Në mëngjesin e ditës së nesërme me datë 22, ha? Të lutem, ma shpjegoj. Po, në datën 22 një gosë në mëngjes më ka shkruajtur, "Çfarë po bëni tash sot, çfarë po bëj?" Dhe më tha, "Ma ke marrë vesh çfarë?" Thashë, "Ma, nëse niku, çfarë?" Thashë, "Ma çka?" Më tha, "Ka marrë veten." Edhe i kam thënë vetëm kaj sa gjuna. Azi tjetër, edhe i thash, "E vërtetësh apo jo?" "E vërtetësh," më tha, "Ma nuk e folën këshirin, nuk ka folur." Dhe në moment mora këshirin, i thash, "Më çka ka ndodhur andaj?" Nuk e di, ka rarë vetën e ka shokuar gjithë, ka thënë dhe asgjë tjetër, më tha, "Flasim më vonë." Edhe më fiku, po, edhe më fiku telefonin. "Flasim më vonë," tha, "se nuk e dim çfarë është, çka ka ndodhur." Po mbrapa, kur jeni sqaruar vetë? Dhe kush rrirën, çfarë dyshime që ka dhënë ajo? Mbrapa, ajo nuk ka dhënë asnjë dyshime. Mbrapa i thash, "Ço bë?" I thash, "E pyeta kështu që e çoj nusën apo akoma, apo vajti Sonila për Shqipëri." E kupton? Po djali çfarë, djali ku e ka? Nuk e pyeta për keq. Më tha që djalin e ka niku, nuk ka vajtur akoma në Shqipëri. Edhe nuk, pastaj nuk pyeta më se, e kupton, nuk do më të merresha. Të flisa në këshurin për këtë mohabet. Fola me mohabet të tjera që na lidhin ne. Kreshnikut kur i keni shkruar? Kreshnikut i kam shkruar kur ka çuar nusën në Shqipëri dhe është kthyer që ka vërtet të tretë, nuk e di ku ka ardhur Shqipëri nusën nikut dhe i kam shkruar gushëllinë dhe ai më ka thënë përgjigjen atë ditë, më tha, i thashë, "A çove nusën?" Më tha, "Po e çova i bradhë të tretat," më tha. Më foli shumë mirë atë ditë më foli shumë mirë, dajti gati maksimumi 1 javë 5 ditë. Pastaj filloi të shkruante të fjalë tim dhe unë momentin që pash mesazhet të shkruajta dhe pastaj thash, "Më sjarro tek Facebooku im, se nuk mund të merren të shkruaj tek njëri tek Facebook." Dhe më tha, "Ku je se ti po të kërkoja? Kisha ditë që të kërkoja." Dhe unë në frika në momentin thash, "Si jam fare në Itali." Dhe më tha, "Ku je?" Thash, "Jam Gjermani." Mirë, thash, "Edhe ti ta kam mbrojtur një," më tha, "Ma si çiku Sonila do ikish dhe ti." "Për çfarë më fik të gjej?" thash, "Ma." Më tha, "Ma ti ke dorë këtë pjesë, nëse nuk ke dorë mos bëj përgjigje." "Unë nuk kam dorë këtë pjesë," thash, "Ma." "Nëse di gjë, më trego se do të çojmë në polici, çoj ku të duash," thash. "Dhe sqaroj ku të duash," thash. "Unë do bëla faqim me kreshnikun, me që kreshniku mendon se unë kam bërë vrasin e Sonilës që nuk është kur kjo në botë që mund ta bëj këtë gjë kur. Ma vjen shumë keq për Sonilën." Juve ju vjen keq për Sonilën pa e njohur, ëh? Po, më vjen keq sepse është vajz. Unë jam 21, ai është 22, më vjen ka dhe një fëmijë, më vjen për prindit e asaj, se prindit e asaj e njoh, baban e asaj e njoh. E një baba? E një baba im, po e ka shok dhe unë e njoh edhe baban e asaj. Bile se kam takuar një herë që më ka pyetur për babin, do të numrin e babit para 2 vitesh për të fjalë. Zotin dashnor, apo? Po. Dashnor nosa, po. Si vazhdoi biseda mes jush, mes teje dhe kreshnikut për këto akuza? Kreshniku po më akuzonte, po do të çojmë në polici, do të bëj këtë. I thash, "Po balla faqe, kam njerëz që ti e ke bërë këtë vrasje, kam njerëz që ti e ke, ju e keni bjerë makinën." I thash, "Mi sjell mi balla faqe, më tha do balla faqe mi në Shqipëri." "Po," i thash. "Po më thonë vetë në Shqipëri do të marr telefon, po desh hajde sqaroj të vi dhe unë të rinë," i kam thënë, "dhe sqarohemi." Dhe nuk më duke vetëm më tha që më ka prekur me një fjalë që më tregoi djali në kamerë dhe më thon, "Ke lënë këtë djalë tim." Nuk sa kam lanun, i thash. Të gjë nuk ta kam lanun, i thash, dhe më prekë dhe kam thënë, "Vazhdimisht ma ke bër borx, ma ke bër borx kreshnik." Qose tani janë gjithë e ka policia italis. Qose kam ka prova për mua kreshniku do t'i dal përpara. Qose unë nuk kam prova kreshniku, do la fosi shumë ndryshe me mua, po unë nuk kam dorë në këtë pjesë. Dhe çdo gjë ta zgjidhi policia e shtetit. Policia e Italisë. Përse doli emri juaj? Rastësisht doli emri juaj si akuzuar nga kreshniku? E ka dalë sepse ai po dyshoka për njerëz të tjerë dhe pjesë dyshimi, unë kam pas kushërin time, po unë kushërin time mund të flas sepse kam si motor, nuk e kam shoqe po hajde. Dhe ky mendon se kështu pa i mund të fusi gjithë tani, mund të fusi në Itali të tërë që ka pjesë shqiptare, e kupton, njerëz shqiptar që janë këtu në Torino i mund të fusi gjithë. Fejuari juaj,
akuzohet nga Kreshniku për djegjen e makinës. Po. Ku është aktualisht i fejuar jo? Në Shqipëri? Për momentin është në Shqipëri, po, në Burrë. Dhe akuzohet se ka djegur makinën në Poliçan? Po, në, e, ka është akuzohet, por në Burrë është për gjithë tjetër, nuk është për këtë pjesë. A ka qenë ai në Torino në datat 18 deri me 23 mars 2021? Jo, kur, asnjëherë ai, duhet të shikoni dhe në për doganat e Shqipërisë, asnjëherë nuk ka kaluar. Asnjëherë, ka qenë, momenti që e ka vrarë vetin Sonila, ai ka qenë në Burg, në datën 17 shkurt, ka rënë në Burg dhe ka dalë në datën 6 prill në Burgu, dhe ndërti prap 12 ditë dhe prap pra në Burg për diçka tjetër. Prap në Shqipëri? Po, prap në Shqipëri, po. Në Itali, kur ka qenë për herë të fundit? Ai nuk ka qenë asnjëherë në Itali. Asnjëherë. Nuk ka qenë kur në Itali, biliske kam edhe, po dishtë të njësë edhe ato të fotove që nuk ka asnjë vull, po ashtu pas më visuat ma i të pisnit e dogana shqiptare, nuk ka asnjë vull. Ta zjeshin vazhdimisht. Ku e keni mësuar ju që ata zjeshin vazhdimisht? Zjeshin vazhdimisht, se aji është, aji Kreshniku, aji lojt tipi është, sepse ka pasur me një gosë në Poliçani dhe e lapsi, sepse e dhunon të shumë. Ku e keni mësuar ju këtë, kur ju nuk ishtë kontakte me Kreshniku? Për Sonilën? Për faktin e dhunës, për faktin që nuk shkonin mirë? Jo, më falë pak, për faktin e dhunës që ka bërë të kjo e fiva e parë, e kam ditë se kam pas shumë shëqëri me këtë gocën dhe me ka thënë që e kam lenë parasi sa i hapi nane të tjera në atë gocën sa... Dhe që farë të tha kjo goca? Që ka e shumë i dhunë shumë e nuk puta drejt do dhe e la, e unë da, ka dhe një fëmi një djallë. Mendoj unë këtë të vrasje së saj që përvarje vete nuk e ka bërë se ka pas një djalë, nuk e bënte, nuk ishte shansë se ta bënte ajo vajza atë gjë. Plus që babaja saj tha që kanë gjetur shenja në përduar, kanë gjetur këto, kanë gjetur ato, mund t'i zënë momentalisht në mënyrat e sipër, mund ta ketë goditur me ndonjë vend dhe mund ta ketë lënë në vend dhe nuk do ketë rënë pandinja, nuk mendoj unë. Ti mendon se ka vrarë Kreshniku? 100% po. Po në gjitha, unë nuk mund të akuzoj dot se gjitha i di policia e Italisë. Nuk mund të. Këtë gjë nuk mund të afshoj dot policia italisë kur, sepse ka më shumë prova, e kupton, dhe të hapen kamerat gjitha, pallatet janë me kamerat të gjitha. Unë nuk e di ku ka pallatin ai, po besoj se janë me gjitha me kamera. Ose dhe ishte futur njëri për të vrarë Sonilën, ose për të vjetër që ka përmendur edhe një shumë parash, ai nuk do vriste Sonilën, po do vjetër që parash në që ose ishte hajdut. Momente, kuptonë, që ose dhe ishte hajdut, do vjetër parat e do ikte. Po nuk e di ka kamra, për këtë gjë dhe gjoni dhe kom shqit italian. Pushërira e juaj ju ka thënë që kishin një mosmarrveshje prej disa kohësh me Sonilën dhe Kreshnikun? Jo. Pushërira juaj dhe i fejuar i saj? Më i thash qa është bërë kështu, i thash shumë qa ka ndollur i keni pas në konflikt, më ka thënë janë punë të tyre, nuk di gjë asu më ka thënë, edhe ka pyrë shkurt, më thënë nuk di gjë. Edhe i thash në regull, dhe nuk e pita më shumë të tutje, sepse më shumë t'i pjesë është më shumë mendoj se kur ju tha jam punë të tyre, kishte parasysh se kishte një mosmarrveshje më parë, ë? Nuk e di se më tha jam punë të tyre, nuk donte të fliste më tepër, kupton çfarë mosmarrveshje kishte, nuk donte të fliste. Ka një motiv përse qytetarë që ju ndjekin në këtë intervistë. Do duhet të besojnë se nuk jeni ju autoria e këtij krimi, autoria e kësaj vrasje dhe të mos besojnë versionin e Kreshnikut. Po, Kreshniku mendon ashtu, nuk e di për çfarë mendon. Po, unë nuk kam
fare lidhje se nuk ja di as shtëpin, as vjen, as hyrjen ku të futesh, as një gjë nuk di ndaj Kreshniku, nuk di lidhjen e Kreshniku në Itali. Unë nuk e di fare, di vetëm prindit aty të kanë njofur dhe Peshnikun, vllai nuk ka dhe një vllai, më kanë thënë, po nuk e njoh vllain aty se është. Nuk e di ka jetuar në Angli, nuk e di ku jeton. Dhe nuk e njoh më tepër Kreshnikun në Itali, në Torino ose njoh më tepër. Përse duhet ju besojmë ju dhe jo Kreshnikun? Tani nuk është se do të besosh mua dhe Kreshnikun, tani është gjithçka në dorën e policisë italiane. Çdo veprim që bën e bën policia italiane. Ju jeni e gatshme në çdo moment të përgjigjeni dhe të jepni deklaratën tuaj në polici për këtë krim të ndodhur? Po, që sot, që tani, moment që jemi duke folën bashkë, mund të shkojmë edhe me kamerat. Çfarë mesazhi keni për t'i dhënë Kreshnik Canit për këto akuzë? Kreshnik Cani, dua të bëj të ditur që kjo në këtë vrasje unë nuk kam lidhje fare, po më akuzon. Pa të drejtë, nuk kam lidhje fare dhe për plus dhe për djegjen e makinës që ke thënë duhet të sqarosh me njerëzit dhe jo duke më kërcënuar mua. Kështu që zgjidhi vetë gjëra në polici dhe çdo gjë me policinë të ngatrosh njerëzit pas njerëzit, se i ke lënë depresion njerëzit me frikë. Unë kam frikë të vete në Shqipëri tani. Përse këtë? Po, kam shumë frikë sepse më kam për kërcenime, do të ambloj, më ka kërcenuar në familje. Dhe kam shumë frikë të vete, mund të më vrasi vlan në Shqipëri, se e njefe, këpto, mund të më vrasi vlan, se mamaja ime nuk dele, është në shtëpi. Mund të vrasi vlan, nuk e di, mund të vrasi mua kur momenti që do vete në Shqipëri, nuk e di. Edhe kam shumë frikë vetëm në Itali, në Shqipëri, kjo është gjitha ime, nuk vete do të mena frika. Ai mund të bëj kërcenime, mund të bëj dhe, ose dhe vetëm në Messengerin atë shumë, po më të bëjt e kërcenime live drejt për drejt. Dhe momenti drejt për drejt, që se takon drejt për drejt, dhe i bëjt kërcenime nga njëra të si për lartë qoftë mund t'ikit dhe unë si Sonila. Nuk e di që është bërë të shi, se e kam vrarë vetën ajo, por nuk ma mërë mendje të këtë vrarë vetën ajo, se një gocë, 22 vjeqë, akoma në lullet të rinis, dhe të vrasi vetën nuk... Ajo në që se ka vrarë vetën, që sa e ka kërcënuar për në diçka, që sa e ka vrarë vetën e ka të shorat e kusë banë me. Qëfar tipi ju ka përshkruar kushërira juaj se ishte Sonila? Shumë tipi respektuar, shumë gocë mirë, shumë e qetë. Ishte në hallë të vetë. Pra, nuk ishte asnjë shenjë se ajo mund ta bënte vetvrasje. Jo, kurr. Në kurr. Në hotel, më vje shumë keq, ja nuk ka punuar në hotel, ka qenë pun tjetër. Dhe Kreshniku e di shumë mirë, dhe këtë gjë nuk mund të afshej dot Kreshniku Cani. Si keni mësuar ju që ajo nuk punonte në hotel si pastruese? Sepse ka qenë një herë që unë e kam parë në rrugë atë gocë. Ku e keni parë? Te rruga tek Pelerina, tek parku Pelerina në Torino. Parë po bënte në rrugë? Duke punuar, që po bënte? Duke pritur klient, italian. Po, mund të pyesni edhe tek hoteli që ajo ka çuar klientët. Dhe nuk ka punuar si pastruse, se më vjen shumë keq që ai ka thënë babait asaj dhe ai ka thënë babait saj që unë punoj në hotel. Jo, nuk ka punuar në hotel, ai ka shfrytzuar. Në rrugë pra, e veshur për punë, nuk ishte e veshur normal si që vishet një gocë normal, sidomos italianës që vishen që... Ishte në rrugë, në semafor, ku kishte edhe gocat të tjera. Është kjo Sonila të lutem? Mund ta shikosh ta marrësh në dorë?
që unë kam parë në këto flokë që ka dhe kam parë në flokët bisht dhe në syze. Flokët bisht dhe me syze, është kjo foto? Pra, kjo, jeni, po, jeni e sigur se ka qenë Sonida se mos angatroni? Kjo është, po po, kjo ka qenë. Dhe si ka qenë e veshur? Ka qenë e veshur me një bluzë roz, me qingëse blu dhe me një qip të lidhë ku të beli. Në atinit të barda, me flokët bidhë, me kufje, me një qa nuk më kujtoj në gjyët që në shumë të gjiko dhe nuk më kujtoj të ajë zezë. Dhe duke se ka qenë me kufje dhe duke pyrë cigare, nuk e ditë nga për cigare si një që ka qenë e hollë. Dhe kam parë ku kam kaluar, ku kam kaluar dhe kam parë shumë që më ka thënë kjo është nëse njëku, nëse njëku. Po kush ta ka thënë? Një e ofër mja ime, nuk mund të përmes do. Me emër? Dhe të ka thënë kjo është nusja e Nikut. Oh. Kjo është në atë herën që e ke parë apo herën tjetër? Jo, herën e parë që e ka parë për të parë, atë, atë ditë e ka parë. Ishin këto të dhënat e reja nga historia e Sonila Canit, një histori e cila sa më shumë gërmon, aq më shumë të reja zbulon nga kjo histori. Një histori e cila zbulon një jetë të dyfishtë Sonilës, një jetë të cilën ajo e bënte me Kreshniku në Torino dhe një jetë tjetër që ajo i rrëfente, jo të vërtetën prindërve të saj, po pavarësisht gjithçka. A meritonte Sonila të humbte jetën? Kjo është një pikpyetje shumë e madhe dhe mbi të gjitha është një pikpyetje tjetër. Kush e vrau Sonila Canin në Torino? Megjithse ne kemi zbuluar kaq shumë të dhëna dhe fakte, ende mbetet pikpyetje. Kush prej personave të cilët akuzojnë njëri tjetrin janë të përfshirë në vdekjen e Sonilës? Ju ftoj që javën tjetër na ndiqni me materiale të tjera nga historia.